Atëherë të dashur, rikthehem në studio për të vazhduar me një bisedë të interesante me dy të rinj nga festivali, të cilët së fundmi fituan vendin e parë në NASA Space Apps Challenge, ku morën pjesë në 11 ekipe nga 50 pjesëmarrës dhe ata dolën fitimtar. Përshëndetje Onur dhe Jaja Nur. Faleminderit që jeni sot me ne, gjetët kohën dhe mundësinë na bashkangjiteni. Kënaqësi t'ju kemi. Faleminderit. Faleminderit. Do doja të dija pak për secilin nga ju dhe po ashtu se si rolli, domethënë ky bashkëpunimi juaj, si u gjetët, si u ndërlidhen këto aftësitë e juaja në mënyrë që të vini deri te ky rrugtimi fitues. Fillimisht un jam Jahja Nur Zulbari, student i vitit të dytë të inxhinierisë sotërike në Universitetin e Kirillit në Shkup. Dhe po ashtu kam marrë pjesë edhe në gara të ndryshme internacionale ku kemi marrë pjesë në SBA, Romani, Lituani, në Meksikë të tjerë. Dhe prej ku jemi prej një kohë të gjatë me Onurin, mund të them jemi shok gjatë vite, dhe prej kur jemi njoftuar, ne kemi filluar që të bëjmë projekte të ndryshme me njëri tjetrin.